shumë publik, këtë video ekstra, jem këtu dhe live edhe me juve. Unë po ja bëj për të mirë këtë të thëtë italisht. Unë po foli shqip. Për të mirë. E italisht qysh i thjen? Cin cin. Qin qin? Cin cin. O vlla, keni një në heq që fjallë ju, për i me poshtë bovën. Cin cin. Unë ty. A i bjen italisht që shto apo? Salute, salute, ama edhe po thojmë cin cin. Edhe salute, edhe Salute edhe cin cin. Po shkuroni. Pa. Ej, në, shto se pas kum ditë. Për mirë, pije. Cin cin. Për mirë. Bof mirë. A so, a ki qit uj? Po të kare. E, pje, Pije pje, vet. pje, pje. Pije vet. Ja ku pi qishin ma shumë edhe ja ku futu, ja futa. E qysh e jetove? Qysh e jetove që ku më shomi? Unë jom rrit me qëtizë sambite. E, Unë kjo po rrit di me sambite. Unë di qysh është sambite. Kjo e di qysh e sambite. A po takona? Ka të dhjetë, qysh të italisht? Cin cin. Qin qin. Loj, loj, lala. Shto niva.